Deputeti Partisë Republikane Fatmir Mediu ka dorëzuar në Komisionin Parlamentar të Veprimtarisë Prodhuese disa amendime të shkruara për projektligjin e tokës bujqësore, të cilat u hodhën poshtë nga përfaqësuesi i Ministrisë së Bujqësisë Irfan Taroli. Sipas zotit Taroli, të gjitha amendimet e propozuara nga zoti Mediu zvoglojnë numrin e subjekteve përfituese që janë objekt i ligjit. Vlerësimin ton, mendojmë se amendimet e bëra zvoglojnë në mënyrë të konsiderueshme numërin e përfituesve nga që janë objekti i këtij ligji, domethënë familjet bujqësore që praktikisht janë subjekti i ligjit dhe përmbushin kushtet që unë po thash, me amendimet që i bëhen. Pikërisht duke vënë kushtin që duhet të kenë marrë certifikatën ose aktin e marrjes në përdorim, kufizohet në mas thelbësore ky numër i përfituesve potencial. Edhe opozita e kundërshtoi amendamentet e bëra nga deputeti Partisë Republikane Fatmir Mediu, duke e cilësuar si histori të ngatëruar për fshirjen e një ministri në ndryshimet e projektligjeve. Një antar i kabinetit i cili si ka dhënë këto amendime në kabinet, kjo historia koklavitet çik më shumë, si një ministër paraqit ndryshimet si deputet, rast pa precedent këtu në Parlamentin Shqiptar. Duke parë që, siç e thash, ligji ka shumë përgjegjësira dhe lidhet me shumë grupime të caktuara të shoqërisë. Por kryetari i Emingjana ju përgjigj socialistëve se amendamentet e zotit Mediu janë në cilësinë e deputetit të një partie që ka pasur prioritet çështjen e pronave, siç është dhe Partia Republikane. Natyrisht, si janë amendamente në cilësinë e një ministrit, më shumë se një deputeti që përfaqëson një strukturë politike që gjatë gjithë këtyre viteve ka patur një qëndrim të caktuar lidhur me çështjet e pronës, të ndarjes tokave dhe të zbatimit të ligjit 7501. Diskutimin e përnenin dy projektligjeve të tokës bujqësore u shty për ditën e mërkurë, pas kërkesës e deputetëve socialistë për të fituar më shumë kohë dhe për të marrë mendimin e ekspertëve të fushës.